Mirë më ma shikut në ndërruar, jemi në emisionin Rregull Zëri Politik, si që kemi paralajmëruar gjatë ditës sotme, ne kemi tëftuar kryetarin e alternativës për ndryshim, zoti Shqiprim Arifi, njëherit edhe kryetari komunës së Preshevës. Zoti Arifi, mirë më ma dhe mirë servat. Mirë më ma dhe mirë servat. Shikut në ndërruar, gjatë këti emisionit të paraparë, do të flasim për zgjedhjet që janë shpallur për Këshillin Kombëtar Shqiptar, po ashtu alternativa për ndryshim ishte partia parë që i tha pro zgjedhjeve të katër nëntorit. Zoti Arifi, edhe njëherë faleminderit për kohën të jeni pjesë e këtij emisioni për të biseduar dhe shpalosur qëndrimet e subjektit tuaj rreth pjesëmarrjes në zgjedhjet për Këshillin Kombëtar Shqiptar. Na thoni fillimisht, ishte subjekti parë ju që deklaruat pro zgjedhjeve, duke u nisën nga një situatë e krijuar një atmosferë në mediat elektronike, takimet zyrtare me presidentet Thaçi, dhe po ju ishit më të guximshëm që i thatë pro zgjedhjeve, na thoni qëndrimi i subjektit tuaj. Por pikrisht njëherit ne nuk jemi parti e kalkulacionit, të cilët kalkulojmë vetëm për interes të partijës, apo të cilët kalkulojmë vetëm në interes të pushtetit të një pushtetit lokal, apo të një pushtetit në Këshillin Nacional, por ne jemi një parti e parimeve, të cilët i ndjekin parimeve nga ndo njëherë dhe në qofë se shkon në dëm të partijës në drejtim të zhvillimit të saj, apo edhe në organizim të saj. Ne kemi parë një skenë politike, një spektrë politikë lokal këtu në muajt të fundit, të cilët kanë qenë të pasigurt, të cilët kanë qenë kalkulativ, të cilët kanë bërë kalkulacionin në drejtim të asaj se për me marë pjesë apo mos me marë pjesë, duke patur këtë diskusionin e lartë, në nivelin e lartë për bashkangjitjet e Luginës së Preshevës me Republikën e Kosovës, duke paramenduar vetën se që tash jemi ne apo ata të cilët e bëjnë bashkimin e tjera. Kështu që në këtë drejtim për neve nuk është shtruar pyetje kalkulacionit apo edhe të promovimit të partijës sonë, por për neve është shtruar pyetje parimor çka në rastin më të keq në qoftë se nuk bashkangjitur me Republikën e Kosovës, dhe mbesmi këtu në Republikën e Serbisë, çka bëjmë pastaj dhe çka bëjmë tani. Kjo është e para. E dyta është që ne nuk kemi partije bojkotit, edhe pastaj e ndryshimeve të qëndrimeve bojkotues në dhe procesëve, si që është për shembl, PDSH-ja njëherë ka bojkotuar zgjedhjet Këshillit Nacional, pastaj kanë marë pjesë, tash kësaj radhë kanë menduar për me bojkotu, se kanë paramendu vetën se janë ata të cilët e bashkangjesin Luginën e Preshevës. Me Kosovën edhe ende mendojnë, dhe me thonë Ragmi Mustafa është i bindër në drejtim që Luginën e Preshevës dhe tjetë Kosovë 100% kështu në këtë drejtim. Kështu që qëndrimet tona politike ndërtojnë parimet tona programorë të partijës sonë, edhe na indjekmi parime tonë dhe nuk dojmë me lujten me qytetarë tonë në drejtim të asaj që herë një herë kështu, një herë ashtu, por mendojme që jemi në kontinuitetin e vendimeve tonë pre nga starti para 3 viteve dhe tani dhe në të ardhmen. Kjo është e dyta dhe e treta pastaj ka qenën edhe arsye për pjesëmarrje që jemi konsultuar edhe në nivellet të lartë, edhe të qeverisë e Kosovës, edhe në presidencën e Kosovës, ku vetë kanë qenë këta menduës të bojkotit prezent në atë takim, dhe vetë është pyetur nga PDSH-ja dhe nga PVD-ja që ati bojkotojmë apo jo këto zgjedhjet e Këshillit Nacional, dhe vetë presidenti atëhershëm, edhe tashëm, ka kontestuar që ka vazhduar të qëndroj në atë pikë që të marim pjesë përshka jo. Kështu që në këtë drejtim ne jemi munduar që të jemi parimor edhe kemi vendosur të parë pro që të marim pjesë, pa ma parasysh se qka do të thuhet dhe qka do të kalkulohet nga parti tjera, dhe mendojmë se tregojmë me këtë pjekuri politike, tregojmë me këtë qëndrime parimore dhe tregojmë me këtë pamje dhe pikë pamje dhe me perspektiva afatgjate dhe të menqëra për poplin tonë. Zotë Arifi, alternativa për ndryshim zgjodhin motën alternativa vetëm shqiptare. Në thuni, mesazhi. Po, mesazhi në këtë drejtim është aja që ne kemi pasur dy partijit kryesorë, PVD dhe PDSH, 8 vite në
udhëheqjet e Këshillit Nacional, njëherë njëra, tani tjetra. Tet vite udhëheqje e cila tregon se janë dështues dhe dështak në këto tet vite të cilat e kanë udhëhequr Këshillin Nacional. Dhe në këtë formë, pra, dy partijet kryesore, të cilat kanë qenë më herët, tani nuk janë më kryesore, tani normalisht që Alternativa për Ndryshim është parti kryesore në spektrin politik të Luginës e Preshevës. Ne kemi thënë që në Këshillin Nacional ne jemi e vetmja alternativë shqiptare për arsye se 8 vite udhëheqje PVD dhe PDSH në Këshillin Nacional kanë treguar që janë e vetmja alternativë antishqiptare. Çka po bazoni këtë? Po bazohemi në rezultatet e saj. Në ndonë në 8 vite të cilat i kemi pasur tani udhëheqje PVD dhe PDSH nga ona e këtyre partive në drejtim të Këshillit Nacional, kemi parë vetëm dështime, nuk kemi pasur asnjë rezultat konkret, nuk kemi pasur asnjë arritje, spaku minimale në drejtim të katër fusheve të cilat i mbulon Këshillin Nacional, nuk kemi pasur një qasje të mençur në drejtim të zhvillimit të atij Këshillit Nacional, por përkundrazi vetëm është munduar që të përfitojnë njerëzit e ndryshëm, në ju e dini bol mirë, që në Këshillin Nacional rrogat që nkohen maramence dhe përfitimet nga Këshilli Nacional për ata pjesëmarrës ato janë kon maramence, janë kon edhe Këshilli Nacional o kon në drejtim të asaj që të vendosë drejtorët në për shkollët tona në Luginë të Preshevës, shumë tepër e politizuar, jo e profesionalizuar. Do më thonën, leje që nuk kanë arritur katër fushët të arrinë një sukses minimal, por edhe kanë dështuar në ato mundësitët, ose në ato kompetencët të cëtë i kanë pasur, i kanë politizuar, apo edhe kanë përfituar financiarisht. Kështu që për mua edhe për neve si Alternativa për Ndryshim, alternativa e vetme shqiptare është alternativa për ndryshim, dhe për këtë arsye kemi zgjedhur këtë moto. Subjekti juaj ka hap fshatën para zgjedhore, ka prezentu kandidatët dhe ka paraqitur ofertën se si do t'i zgjedh problemat. Këto ka të shtylla, na thoni, për shumë problemin e arsimit, cilë është formula e alternativës për ndryshim, si do t'a zgjedh? Po na pikrish në shtyllën e arsimit, apo në fushën e arsimit e kemi dhënë theksin e veçantë, në drejtim që çdo të qytetar, pa më parasysh ngjyrosje politike apo partijake, është interesuar që fëmijët e tyre të kenë tekstet shkollorë. Edhe për këtë arsye, ne kemi zgjedhur arsimin si shtyllë kryesore për të ardhmen e Këshillit Nacional, ku spaku në atë fushë të rezultoi me arritje të thella për fëmijët tonë, jo për vetë vetën tonë. Tekstet shkollorë në këtë drejtim janë shumë të rëndësishme, kur flasmi në sfera qera të pushtetit lokal, në qoftë se aty nuk avansojmi, ato gjërat mujtën të rikorporojnë mrenda kohës, por në qoftë se në arsim, ose sidomos në tekstet shkollorë nuk avansojmi, atëherë i dëmtojmë jo sodin, por sidomos e dëmtojmi nesërmen, të cilët është e ardhmja fëmijët tonë, dhe në përmjet fëmijës tonë, dhe në përmjet fëmijës tonë të edukuar në nivel si duhet, si gjduhet, ku në vojitën edhe tekstet shkollor, atëherë dështojmë cela një gjeneratë. E kështu që në këtë drejtim e kemi vënduar theksin e veçantë aty, por para përkrisht se të gjithë dhe din, që ne kemi vetëm arritja në këtë drejtim edhe pa qenë hiq në Këshillin Nacional, në 2016 në përmjet Ministrisë Arsimit dhe të ndjerit e Jonuz Musliut atëherë, së bashku kemi arritur një marrëveshje në drejtim të asaj që të përkthejmë tekstet shkollore nga niveli shkencor, është biologjia, apo kemia, apo matematika, fizika, e tjera, pa inkluduar aty historien, gjeografinë dhe muzikën, nga sërbisha në gjuhën Shqipe. Kemi bërë atë për arsye se kemi menduar se këto lande nuk kanë nacionalitet, këto lande janë universale, janë në bazë shkencore dhe racionale dhe duhet të edukojmë spaku në këto nivele fëmijët tonë në vazhdimësi, gjëtë cira nuk kanë do kur më herët. Edhe Alternativa për Ndryshim qysh në 2016 e ka arrit këtë marrëveshje duke e medijuar, në mëndë kemi qenë mediator në drejtim mes Këshillit Nacional edhe mes Ministrisë së Arsimit, për arsye se ka pas një penges komunikimit mes tyre,
baza ideologjike dhe nacionaliste, si nga njëra onë, por edhe nga qetra onë. Edhe ne kemi mediu këtë situatë dhe kemi arritur në marrëveshje të përkthehen këto libra në tekstet, nga tekstet serbe në tekstet shqipe, në nivelin shkencor, jo në qera nivele, por si që pam nga PDSH dhe nga PVD, janë manipuluar qytetarët në drejtim se ne po dojmë me përkthyer tekste shkollor nga Serbisha në Shqip, që është një përshkrim mashtrues nga përpilues të kësaj fjalie, për arsye se po thuhet dhe me kësa na po dojmë sërbizu nxënësit shqiptarë tonë. Por na nuk po dojmë sërbizu nxënësit shqiptarë tonë, po nuk po dojmë lonas budall, na nuk po dojmë lonas pa edukuar dhe pa arsimuar në këto në këto fusha shkencore, gjithë të cilën Ragmi Mustafa e tjerë të tjerë nuk e kanë gajle. Ata kryesore e kanë bua doktoraturën e vetë të rrenshëm, edhe mshitën tash doktora, mshitën tash shkencëtar, atë qertë një tjesin nivel shkencëtor të jenë të pa edukuar. E kështu që na kemi treguar vetëm një qasë shumë pozitive, e cila edhe nga ndërkombëtarët është pranuar shumë pozitivisht, se kanë thonë që këtë gjë është dasht moti, duhet një frym e re në Këshillin Nacional, edhe në qofë se këthejmë të këpytja juve e parë, mujtë në të ashtoj edhe një arsye e katërt që në ka shtyrë të marim pjesë, janë edhe ndërkomtartë. Të thotë konsultimi, kene pas konsultimi? Konsultimi ndërkomtartë është i pandërprejër, dhe ndërkomtartë e kanë përshëndetur qëndrimin tonë që ne kemi marë të partë, në drejtim të asoj që t'i qasemi Këshillit Nacional edhe zgjedhjeve klasë, si zgjedhjeve të Këshillit Nacional, duke patur parasysh këtë debatin e madh, rajonal edhe global, në qoftë se lejo të thumë, të ndryshimit të kufirësh, kanë thonë kjo është një qëndrim për të respektuar, i guximshëm dhe i menqur dhe të mirën e popullatës shqiptare si minoritet në administratën serbe. E kështu që ne në këtë drejtim për vetëm kemi avancuar dhe jemi duke ndërtuar një politikë më të menqur, si që ka qenë në të kaluarën, dhe kjo është ka rezultuar edhe në marrëveshjen të cilën ne kemi arritur në 2016, edhe jemi duke vazhduar dhe kjo kam rezultuar edhe në arritjet e tjera në qoftë në e udhëheqmi Këshillit Nacional. Për ndryshe, qoftë udhëheqet Këshillit Nacional nga këto dy partia, sidomos nga PDSH, kam okon apet një katastrofë për vendin tonë. Zotë Arifi, ju edhe në konferencën kure keni bo publike, konferencën për shtypë që organizuat për propjes marjes, keni potencu se du të bëni edhe një zgjidhje të mundshme edhe me simbolin kombëtarë. Mund të shpjegoni? Atë unë e shpjegoj këtë qështje, por nuk e shpjegoj ashtu që shë shpjegoj një kolegi jeni gje edhe si që shpjegojnë këta militantët fanatik të Facebookut të PVD-s dhe të PDSH-s që përdojme ndryshu ne flamurin. Do më thonë, në asë një formë unë e këmë bërë edhe në hapje në fushatës të qartë, në asë një formë ne si alternative për ndryshim nuk e ndryshojmë flamurin, në asë një formë, ne nuk bëjmë variantat të ndryshme të dizajnit, apo të formatit, apo të etjera tjera, edhe nuk e lejoj në emën tim të thuë që Shqiprimi po do me ndryshu flamurin, apo formatin e saj, etjera tjera. Një intervjisa që në kumëllon një matrapas gazetar të që në kemi njoftën ma herët, edhe cilit që është përshpërndan lajme të rrënjshme fake news, aja është vetëm që e kemi spjeguar ligjin e cili egziston këtu, në nuk mujtëm të imbyllim syt nga ligji i cili egziston këtu, edhe i cili kërkon një tjetër format të flamurit, ta nuk kemi spjeguar, më në qovë se tash qëta fanatikët të Facebookut, të cilët, a thu, inteligencen e matin vetëm me kokra dherin 4-5 nuk e kuptojnë se inteligenca shpërndat në 100% të përdorje së intelektit qoftë se kanë atëherë nuk kemi një debat racional edhe nuk kemi një debat i cilin në ndimon në të armën, por për mua është mërëndësi është që për mua duhet të valose ku që zi në lugin të presheves në institucionet publike në qoftë që ne jemi autoktonës këtu, për të që nuk ka dëshim në këtë drejtim, por kërë ndëgjojë në Ragminë dhe folaj për autoktonës, a kënena ne ka hu për të gjitha institucionet
vendore këtu, plus nuk ka as kuqezi, kur kemi pas në kuqezi në Jugoslavijinë edhe tek sistemi Titës, bile edhe një kohë mdoket edhe tek sistemi i regjimit famkeq të 90-të të Serbijës, atëherë unë nuk e kuptoj pse nuk kemi në këtu kuqezi në për institucione publike. Qëllimi jem është që të valose apet flamuri kuqezi në institucionet publike vendore të këti venit, edhe të identifikohet ky vend se një vend i cili është shqiptar. Kjo është qëllimi jem. Sikose qysh janë minoritetet tjerë me flamurët të tyre, kombëtare, të pajisur, në Republikën e Serbisë, edhe ne të kemi flamurin tonë. Tash, në këtë moment hinë si penges ligji i Republikës e Serbisë. Por, ne e medjojmë, ne e kërkojmë, se do mos, një qasje më proaktive bazë kushtetutës të Republikës e Shqipërisë, nga Shqipëria në drejtim të Serbisë, që ata të zgjidhin në nivel shtetëror, çështjen e flamurit tonë. Rami Mustafa nuk ka drejt t'i thoja askuj që kërkush s'ka drejt atë ndryshoj këtë. Kërkush s'ka që cindra mija vite, dhe më dhënë është doktor shkence, edhe nuk e kopton që flamur jon ka evaluar më brenda kohës, flamur jon njësot që nuk është i njejtë si kurse para 100 apo 500 apo 1000 viteve. Dhe më dhënë është gjithmon ka evaluar. Dhe në këtë drejtim, Rami Mustafa është i fundit i cili ka drejt apo autoritet të flasë që nuk ka drejta askush. Për mua, autoritet të mbi flamurin e ka Republika Shqipërijës. Republika Shqipërijës është aja cilë ka autoritetin dhe ata jënë tash në pozit që të levizin në drejtim që për neve që jemi pjesë e kushtetutës e Republikës e Shqipërijës të zgjidhin këtë qështje pasi që jënë miqësi të mirë për Shqipëria edhe Serbia, sidomos Edi edhe Aleksandri, ata që tash e kanë në tavolin, në negociata, qështjen tonë për zgjidhjen e kësaj çështje për neve shumë rëndësi. Pra, ne nuk e ndryshojmë flamurin, po kërkojmë një marrëveshje shtetërore mes Shqipërisë edhe mes Serbisë në drejtim të shqiptarëve të Rinjës së Preshevës, që të valosë kuq e zi në institucionet vendore të këtij vendi. Mirë, atëherë zoti Arifi, disi edhe subjekti juaj ka fillu fushatën parazgjedhore disi ndryshe nga subjekte tjera, ashtu si që kemi parë dhe një më tani. Në thuni, keni zhjith një fushat mund tuhet në rrug, derëmder të qytetari. Sa po dhez, ma thjesht, kjo, apo jeni ma afër qytetarit dhe për të ndëgjuar edhe për të paraqitur kërkesën e juaj, pse jeni tash në fushat? Po qytetarët viteve të fundit janë ngërdit më kada ka dalë nga politika, edhe qytetarët më nuk e kanë më ndjenjen që po i thuhet e vërteta në televizion, sidomos duke i patur këtë spektër politikë i cili i ka gënjur 12 vite apo 15 vite apo 27 vite, 8 vite më rallë, na kur kemi parti politike cilë ka pasë 27 vite një kryetari, cilë ka gënjë gjdo 4 vjetë se do të tërhiqet edhe ka mojtë 27 vite, du të me kuptu se qytetari nuk beson asë gjëmë. Na kur e kemi pasur një kryetar komunët 12 vjetë i cili pas lapidarit dhe hekes e saj ka thonë që ka me dhonë dërheqje dhe pastaj e ka është dërheqër nga dërheqja dhe pastaj bile e ka dekoruar Vučićin, i cili është një ekstremist me njohje, dhe pastaj i ka rajtër edhe për Shqipërinë e madhe dhe që të bashkojë Shqipërinë me Preshevën, e bojë të dobojë për Shqipërinë e madhe këto, dhe pastaj edhe i ka gënyur në zhvillim ekonomik dhe i ka gënyur në drejtim të asaj që ka me ndalë migracionin, ka me mbetë të rritë këto, dhe e tjera, atëherë duhet me kuptu se qytetarët më nuk kanë dëshirë të ndëgjojnë nga televizioni gënjeshtet e mundshme nga politikanët tonë, e kështu që në këtë drejtim, unë e kom zgjedhur kësaj radhe një ballafaqim të drejt për drejt me qytetarët, në vend banimet të tyre, duke i parë nga afër problemet të tyre, duke i aspiguar nga afër edhe qështjen e këshillit nacional, por edhe qështjen e zgjidhjeve të problemeve të tyre, sot i kam pasur stërt dekador. Domethënë, unë shka vizitoj tani që dy javë, i bëj më që jemi duke vizituar qytetarët tonë, është të mërshme në drejtim se ka lagje dhe ka vende ku nuk është punuar që 20 vjetë, apo që 10 vjetë, apo që 15 vjetë,
Ka lagje dhe ka vende ku është punuar para 10 vjet, është punuar para 10 vjetëve dhe nuk është funksional, a është kanalizimi fekal, apo ajo në rrugët, apo ajo në ato... Kuptohet, ka probleme të shumë ta. Jo, ajo në rrjetet elektronike, do më thonë mrejshet elektronike, që farë do kohë që është, do më thonë është punuar dhe prapë nuk është funksional. Domthonë duke i parë nga afër atyre, domthonë pastaj edhe duke i parë nga afër dhe duke ia sqaruar njëkohësisht zgjidhjen e saj atij problemit apo edhe çka do kupton Këshilli Nacional dhe çka do të bëjmë ne në Këshillin Nacional. Domthonë gjitha këto ne i kemi bërë çfarë si zakon që të ballafaqohemi sy me sy, por çka është më rëndësi edhe çka po shoh unë është që qytetarët me dinamikën e punës tonë janë të kënaqur me zgjidhjen e shumë probleme të cilët i ka penguar dekade me radhë në gjitha bashkitë lokale të cilët i kum vizituar, jonë të kënaqur me punën tonë të cilën jemi duke bërë, kur nuk është mjaft, edhe nuk është mjaft që ka jemi të bërë. Cilët janë kërkesat, zoti Rivi, konkretisht, kur i takoni qytetarë cilët janë kërkesat, është në drejtim, është në drejtim të duhur që jemi të bërë, na, e kjo është e të cilën i bën të kënaqur, edhe tash kërkesa kiti ende, unë i kam bi 20.000 metrë katror plaka kërkesa nga qytetarët, do më thonë që ofëse është thonë që si pasysh ende ka nevoj për të investuar në infrastruktur? Po normal, po shteti më eshëm që ofëse është thonë që ka punuar shumë në infrastruktur, atëre kemi parë tash nga pozita e vullheqës e pushtetit lokal që nuk ka qenë mjaftu shumë. Asgjë nuk është investuar. Në qofë se e krasor, në nërë është vetëm një pik ujë në një zjarë. Por do të thëtë ka nevoj endë. Që që nuk është vetëm plaka, janë edhe projekte të cilët janë... Rjetë e kanalizimi. Rjetë e kanalizimi, është edhe parqë, në asë një bashkësi lokale, nuk ka parqë... Me përjashtim të sërotitës. Funkcionale, jo, asë aty nuk është funkcionale. Êshtë park privat i pregatit. Êshtë një park e cilin është para parë si park, po nuk është funkcional, nuk kemi asë lodra për me lujtë, nuk kemi asë banka, nuk kemi asë rruga, nuk kemi asë ndryqim, nuk kemi asë uje, nuk kemi asë gjë. Dhe përthonë, asë një bashkësi lokale që 20 vjetë nuk u kone mundshme, që të investojmë në parqë dhe të kryojmë një vend ku qytetarë tonë mujtën të bëjnë rekreacion. Po shteti më hershëm lokal e ka parë si kafën, ose si qajtorën, si një mundësi për më rekryu, ama jo vlenë vetëm për burët dhe për meshkujt, nuk vlenë për gratë femre tonë, edhe për fëmijët tonë. Kështu që në këtë drejtim ka shumë për të bërë. Por shka është më rëndësi, është që e kemi vuar në një drejtim të duhur. Njëjta tash është edhe për Këshill Nacional. Do më thonën, në Këshill Nacional nuk është përnuar asgjë, kështë. Kër dalin PVD dhe kër dalin është PDSH. Dhe thënë që... Më rëndë 8 vitëve dikujnë të dhëtë diçka tekste shkollore janë pregaditur për 8 vitë. Në qofë se thonë atë që ne kemi bërë ashtu dhe kemi bërë kështu, aja është rajën e kulluar, për arsye se e kanë pas 8 vitë tash, mundësien të bëjnë këtë. Dhe më dhëtë qëtë qytetarë duhet të adhije, po dëshërës dhe PVD-s nuk duhet mi besu më, asgjë. Kër e shofë mi në një PVD-t që është shëqruar, edhe që është vlazruar me një parti të cilën e kanë quajtur 12 vjetë me radhë, tradhëtar, komptar, atëre për mua është çudi e madhe se si kanë mentalitetin e tyre. Vëllon, nuk është diçka që kanë qenë ata të përqarë, po ata kanë qenë gjithmonë të bashkuar në drejtim të asaj që mos më konë të bashkuar. Vetëm se interesi kanë do. Pikrisht. Kur edhe interesi tash, pastaj tani u bashkuar. Dhe më thonën, interesi i atyre nuk është parimor, interesi i atyre ndryshon si koha, qofë se kam sot koha mirë dhe kam interesin s'ka gajla, armikin të matë malë e bojnë mekë, këta jonë që ata, qofë se unë e shikoj tash edhe performancën e Këshillit Nacional. Ju sa, zotë Arifi, sa për ju kuptoj, ju po thoni që ati nuk ka, do thonë nuk është qështë parimi, po është qështë interesi. Po normal, do më thonën, kur qoftë se shikoj tash edhe performancën e kandidatëve të tëre. Do më thonën, njëri është një zakloqak banal, i cili ma shumë di sharje me bërë në forume të social media, se sa di intelektualisht këtu në gjuhën Shqipe më u shprejen. Qetri është një person në PDSH i cili ka qenën kundër PDSH-s, i cili ka akuzuar PDSH-n, i cili ka formuar një parti politike ndaj, asë kundër, kundrejt
po dëshërës dhe pastaj për një vend punë apo për një interes e kalon edhe partinë edhe shoqërinë edhe ka hyrë tani çfarë është bërë kandidat për Këshillin Nacional dhe kur i shikojmë këta dy, këta janë ulur kashi kashi në zyrën e Këshillit Nacional dhe punojnë sy në sy, do të thonë në tavolinë kanë dy kompjutera para vetit dhe punojnë në tavolinë, do të thonë këta njerëz janë vetëm të interes dhe janë puppies i thonë anglisht, janë kukulla të cilët i kanë venduar para. Do të thonë këta nuk bëjnë ndryshim. Këta nuk bëjnë ndryshim më sipër në vetveten, e lejmë në shoqëri. Do të thonë këta janë njerëzit të cilët janë vetëm të interes dhe i përfaqësojnë interesat politike të PVD-s ose të PD-s, edhe kur e shohmi edhe gjithashtu se çka kanë bërë në fillim të këtij vitit kur ka ndruar jetë Jonas Musliu, atëherë e shohmi që është vetëm një pazarlëk i qartë Këshilli Nacional për këto dy partia politike. Do thonë këta janë të bashkuar në interes, jo në parim. Mirë, të flasim të konkurenca. Fillu të paka shumë përmendet disa momente edhe konkurencën. Si e shef alternativa, janë në garë 64 subjekte politike dhe 2 grupe qytetare. Është e ditur, në këto do thonë që janë 6 grupacion apo në tërsi. Si e shef alternativa konkurencen apo mund thume edhe në vazhdimësi edhe partneritetin, se kuptohet se është një numër shumë i limitum prej 15 këshilltarëve që do të dalin nga këto zgjedhje dhe do të formohet një shumicë që duhet qeverisë me Këshillin Kombëtar Shqiptar. Spari do doja të amire mendimin konkurencës, se shofni një konkurencë t'il, a keni konkurencë apo cilë është blesimi juj dhe mundësia e një partneriteti? Na lujmë qëtër ligë, do më thonë, po vëdoja po dëshëllë qërë partia lujnë në një qëtër ligë, do më thonë, na imi jashta konkurencës, do më thonë qofë që shikojmë i zhvillimin tonë, dinamikën tonë, përbërjen tonë, strukturën tonë, edhe arritje tona konkrete, menda këtynve 3 viteve, po 2 viteve në pushtet lokal, që kemi mujtë me ndikur edhe në fushët e Këshillit Nacional, ku kemi bërë qartë një politikë në drejtim të arsimit të Mirëfillt, një drejtim të arsimit me infrastruktur, e cila duhet tjetë pregaditur pikse pari, edhe për mësim dhëncim, por edhe mësim marsin, dhëncim, do më thonë, në këtë drejtim, na jemi në qëtër ligë, do më thonë, në PVD dhe PD-sh-ja, aty vetëm e shikojnë plurin nga mbra pa në savrapojnë. E kështu që në këtë drejtim nuk e shof konkurencë aty. Shau është mrenda grupit e atyre, po vëdu për dëshëp, thashe dhe pak. Po mrenda grupit tjetër? Po, nuk kanë përbërje të qartë, nuk kanë një platformë programorë, politike, edhe menagjuse të Këshillit Nacional, e thashe pak më herët, i kanë venduar një dy papis aty, një dy kukla aty, të cilët qëtash vetëm kanë me lujtë rolin e një zëvëncit të partive politike, të liderave të tërë, nuk kanë me pasën ata qëndrimet të tërë, ata janë vetëm kukla, në krasim me neve, ne e kemi një lider politikë të, cili është kërë hecë i degës tonë në Bojanoc, kjo ka dalim, a e merë vendimën e vetë vetën e vetë, a e allë heqë e menagjën në drejtim të asaj qëshimin të akurduar në programin tonë politikë, nuk ka nevoja në vetën kryetarin për me bo një vendim apo dishka, si që është për shembol të... I ka kompetencët e plota. I ka kompetencët e plota. Edhe gjithashtu, edhe lërë për dëshëj e fut në garë o dhe hecin e tyre liderin politik. Në më thonën për neve është më seriose se sa vetëm për këta. Kure shofëmi edhe listën edhe përbërjën e saj të PVD-s sa të PD-sh-ja, se shofëmi një listët cilë është ndërtuar me nëzi e ka ndërtuar një listë, të më thonën minutët e fundit e ka ndërzuar edhe në nëshkrimet, me nëzi se e kishin mle edhe në nëshkrimet. Kër i shof edhe fushatët, edhe kër i shof edhe të bimet të cëllët i mbajnë, të më thonë është me nëzi të i futin edhe gratë e burat edhe fmi dhe futin në të bime vetën e vetën me mush barëm karikët e cëtë i kanë planifikuar, si dhe mos për dëshëja është pak për të dhimëtër që farë zhvillimi ka bërë. Dhe dhe në këtë drejtim, na jemi jashtë konkurencës, edhe PVD dhe PD-sh-ja edhe njëherë e theksoj, nuk meritojnë ama bashkë hiq asë një vot për Këshillin Nacional. Antarëve edhe strukturës edhe militantëve të PVD-s dhe të PD-sh-ja i thamë, i bojë thirje, bënë një stratega,
Denoneni partijen tuaj për çfarë? Se na kanë dëmtuar. E kanë dëmtuar dhe fëmijën tuaj. Leni onësh intereset partijake. Mendoni për fëmijë tuaj, mendoni për zhvillimin e komunës, mendoni për një arsim të mirë fillt në gjuhën Shqipe. Edhe shikoni që kanë bërë këta 8 vitet e fundit. Shikoni si që kanë menaxhuar një institucion të rëndësishëm për shqiptarët në vendin tonë. Shikoni si i kanë realizuar interesat e tyre private, grupore dhe partijake në drejtim të asaj që kanë punësuar njerëz vetëm nga rrethi i ngushtë. Mos u bëni një çoras. Mos u bëni çoras edhe në Facebook. Mos shkruani pa lidhje në drejtim të asaj vetëm ta mbroj partijën teme. Ndalno pak, mendoni, do një gishtin kokë, 8 vjetë, nuk janë pak. E kështu që këto partijet, PVD dhe PDSH, asë nuk kanë me marë, por asë që kanë me marë nuk e meritojnë. Edhe kështu që këtë gjithë duhet të mobilizohemi si popullat, si shoqëri, si shqiptar, dhe kësaj radhe kina me thonë, edhe pse janë PVD, edhe pse janë PDSH, kam ja dhonë në votën alternativës, dhe aty me kam ja dhonë shosën të avullheqë, edhe mas 4 vjetëve tëne, kur ti thom këto fjalë, do nuk është realizuar asgjë. Atëherë unë kam jo thonë, mas 4 vjetëve, neve mos në hipni votën. Se unë jam mundonë më konë parimorë dhe sinqerë, që ofë se shkonë edhe ndaj vetë vetës. Sigurisht. Zoti Arifi në kanë metën edhe 2 ditë, deri prafërsisht 2 ditë kanë metë deri në përfundim kësaj fushate parazjedore dhe fillon edhe heshtja. Disi në qytet nuk ka atmosferë zgjedhjeve, nuk ka atë sa ishte atmosfera e zgjedhjeve lokale, zgjedhjet e parakoshme që ishin, zgjedhjet e Këshillit Nacional, disi nuk e kanë një publicitet edhe medial, edhe me billboarda që ishin më herët për ato zgjedhjet më hershme, por për shtet lokal, këto për Këshillit Nacional, disi është një zbehur. Sa të qytetari, sa do të arrini të bini qytetarin që ditën e zgjedhjeve që duhet dalin masovikisht, kur kryot atmosfera, entuziasmi ndryshë është. Por të zgjedhjet për Këshillin Nacional është një atmosferë kejtë ndryshe. Sa do të arrini si subjekt politik për të bindë elektoratin e juajt, për dalë ditën e diell në zgjedhje dhe për të votuar për Këshillin Kombëtar? Ne nuk e kemi problem elektoralin o votuesin ton, të cënë kemi pas qëto dy par zgjedhjet e fundit të motivojmë struktura jonë është funkcionale, ne kemi në ndega, krasin me partit tjera, ne jemi shumë të avancuar, ne kemi shumë akullaj të imobilizojmë qytetarët apo votuesit tonë për me dalë në zgjedhje, ne nuk e kemi nevojnë asë me bo një fushat shumë të madhe, për arsui se kemi lodhër qytetarë që 3 vite me fushata, një pas njëshme kanë ndikuar negativisht në shoqërinë tonë, dhe kështë që nuk përdojnë me ngarku edhe ma shumë, për këtë arsui edhe s'kemi zgjedhër shumë billboarda, nuk kemi zgjedhër edhe shumë kampanje, nuk kemi investuar shumë në këtë drejtim, që mos mi jo bezdis qytetarit tonë, por jemi të vëdishëm, edhe jemi të sigurt edhe konfident, si me thonën, të vetë besushëm, si i thuhet, që ne nuk e kemi problemi motivuar, kam problem për vëdëj dhe për të shoja me motivuar. Êshtë problem për ata, se që 20 vjetë të i rajten, adi, është problem, ata qëta shmi motivu ma në votu për të shoja për vëdëj dhe ata, une e pash, ata mëndzës e kishim mledhe në shkrimet. Nuk është rasisht që ajo është nëmër 5 edhe nëmër 3 PVD-ja edhe PDSH-ja. Nuk është rasisht se janë ata njerës të cilët kanë bërë mëse gjati kalkulime, janë ata të cilët kanë grumbullua mëse gjati edhe në nëshkrimi. Nuk është rasisht edhe që ne imi nëmër 1. Nëmër 1 në gjitha nivellet, po si të mos e nëmër 1 në këtë listë, është. Pikrisht, edhe ata, për ata e thashtë që ju jenit ishit partë që... Pikrisht, për arsye se kemi pas makullaj, se kemi strukturën tonë funksional. Dhe më thonë, struktura jonë është ndosh, edhe është funksional. Në ndegët tona funksionojnë në mënyrë kështu kompetente dhe optimale. Është një makinari, mos thëmë është një makinari gjermane, po e dini shë abudu me thonë, të cilën nuk mujtët të ndale do një plon i cili he në katalizator apo në motor, nuk është kur gjë heqë. Ne e përbëjmë ata në pa marrë vesh heqë. E kështu, në këtë drejtim të ne është makullaj se sa që është të PVD-ja dhe të PDSH-ja. Shumë për ata, shumë problem. Se për çka mi votu ata? Hadi të lojmë ata. Ta është për çka më në votu neve. Për neve është hera parë që në marrin pjesë në zgjedhjet e Këshillit Nacional. Për neve është vazhdimësia e
politikë bërjes të cilën e kemi ushtruar në pushtet lokal, tash edhe në sferën e Këshillit Nacional, dhe ne kemi prodhuar vetëm rezultate nga pushteti lokal në drejtim të fushëve të Këshillit Nacional, dhe këto shash vetëm i transportojmë në nivel Këshillit Nacional edhe i avancojmë edhe më shumë. Për neve me votuar është një siguri për qytetarin, ma të lartë si sa është një siguri kur ti votojsh për vodën dhe për të shenë, që qëllimet e Këshillit Nacional dhe zhvillimi i Këshillit Nacional shkon në drejtim të duar dhe shkon në rezultate konkrete. Në ju vetët mua për moton ton, hajde të shikojmi motot të më thojza konkurentëve ton, bashk edhe për bashkim. Normal që flasin ata për bashk edhe për bashkim, ama jo me diçka, po me njëri tjetrin. Këta vetëm bashk do në vazhdu proceset në drejtim që mos më pas rezultat, se që kanë bërë që 8 vite. Dhe këta të cilët flasin për bashkim, kjo është kulmi i hipokrisijës, do më dhonë i dyftërsijës të cilën e tregojnë. Këta folqin për Shqipërinë madhe, e kanë bojkotuar Këshillin Nacional, kanë marrë pjesë pastaj në Këshillin Nacional për me vendosur drejtorët në përshkollet, institucionet tona, dhe kanë kalkuluar tash që mi bojkotu për shkak të bashkimit, këta që tash për bashkim për marrin pjesë në Këshillin Nacional. A besoni, zoteri, a besoni bashkimit? A besoni? Personalisht, në? Po, një besoj, pëse mos më besu? Unë si besoj vetëm kohës, kur do të bëhë, ama procesit që është shkuar në qanë drejtim, unë i besoj. Unë jam koni pari cili ka thonë që ne kemi bashkuar të parën herë në 2025 në BE. Në BE kemi bashku në më njëran, nuk e komrajnë poplin, se është shkatë se cëmë është një procesit cili është ohecur, për të cëmë është marrë një vendim një nivelli më të lartë politikë në bashkimin e Europian, dhe e cili ka me ndohë. Do më dhonë, kja ka me ndohë. E këta një këmë thonë para 3 viteve. Zotë Mustafa, në fushat ka thonë që në pikrish gjatë vitit tashëm në pranverë do të bashkomi. Këte ka thonë në fushat tash. Kurse ju po thoni në 2025-ën, zotë i thotë që ka thonë që gjatë vitit, në pranverën e vitit arshëm, do të bashkëngjitët Lugina Preshevës me Kosovën. E, Sof, këshere, kur të më thoi shti mu, zotë i Mustafa ka thonë në qishto, unë më nërënja njësi më tutën, se gjithmonë, bënë një statistikë, ju e një media, sigurisht, sa prej thënjeve të zotit Mustafa jënë realizuar në realitet, edhe e shifni që 95% të thënjeve të tje nuk jënë realizuar kur, për në të kondërtën. Qëta është abdipse? Kur toje këtë që kam u bashku Kosova me Shqipëri, me Preshevën, më njërën tutëna, zdojmë kukus pas kam u bo, qëta është? Më njërën tutëna. Zotri Thaci ka thënë që një marveshe kam u arritën dikur në pranverë apo verë të këti vitit të arshëm. Kam u arritë një marveshe. Për të cënë kë, ka thënë që kam u munduar maksimalisht të aprofshirë Preshevën, Bojanosën dhe Medvegjen në atë mërveshje si pjesë e Republikës Kosovës. Dhe për të cilën ka thënë se është gati se e pamundur në presë konferencë ku këmë qenë une dhe zotri Mustafa aty kam prapa dika. Është një mërë kjo për publikën. Po qashtu është, edhe zotri tha që qëtash në atë drejtim nuk ka premtuar që ka mu bë pjesë për shqipë, po ka thënë ka mu munduar. Dhe për të cilën une e respektoj që për jetë një mund. Por, shka është sigurët, shka është që më përqinë e qartë është, që kjo rajon, 2025-ën ka më koni bashku. Kjo është vendim. Qere gjere, jënë negociata, jënë një marveshje, e mund shme që mundit me ndollë, në shala ndollë, edhe në shala ndollë në tërsi, se unë vlaznitën mi në Tërnac, dhe vlaznitën mi në Bojanoc e Medveç, nuk du milon në Sërbi. Apo ata në hekurull, apo në hekurull. Po qashtu pra, si ata në mos përflasme, në hekurullur. Në më dhe në aty mos vjen pytja, ja. Po as vlaznitë mi dhe motrët të mija në Bojanoc, apo në Tërnoc, apo në Medveç, nuk du milon pra në vazhdimësi në Sërbi. Këtë me mu nuk e ka, jo zëti Mustafa, po i ashen tha që nuk e ka këtë me njeve. E di këtë anë, dhe për këtë arsye dhe aj, negocion për tërsie në Luginë Zëpërshim. E qëtash në këtë drejtim, Zotri Mustafa, Rami Mustafa, nuk është, kur nuk ka qenë dhe kur njetë, edhe 800 vite me jetu, nuk ka me qenë faktor në qdo procese. Mos i besoni, bati, ej. Adi e bëjnë një lutje kështu, mos i besoni.
A po të gjenë mirë ato të shatë, doktor shkence, mi thonë vetës, edhe me qujtën, një aktivitet të vetë aktivisteve, militantëve të Facebookit, të tyre, që e kanë rrethu bishtin e Shqiponjës në flamur, me një kuç në drejtim që Demek na ka shpëtuar me ndryshu bishtin e flamurit, domethënë, edhe ka thënë që çaja rrethumje me kuç është propozimi jonë për me ndryshu flamurin, ai definitivisht me këtë ka kallëzu që është njëri manipulus, mashtrus, që nuk e mashtron neve, se mu së nuk mashtron edhe alternative për ndryshim, edhe qytetarin të lirë, po pikë se pari, për mashtron ata të cilët pengojnë në radhët e para të PDS-s. Nuk është normal shka fol ai, është në shizofren, është njëri që nuk është... Zotëri, është qështje e fushatës, është fushatë. Jo, nuk është qështje e fushatës kjo. Kjo është qështje manipulimit. Është njëri cili nuk ka të përdor logjikën me vend, jo vetëm ai, po keshë anë në dëri, s'ke ndëjeri më pëf, shami e thonë në atëme. Më së përmendë me... Ajë delë që, jo, një përmendi si kam kolegë. Mi mira, më së përmendë. Ti s'ku përmendë, unë i përmendi. Do më dhonë, ata janë njerës kërë, ajë delë këtu dhe thotë dërkomtartë, s'ke ndëjeri, a ke këtu? Dërkomtartë kanë thonën... Në emision ka që me herët. Dërkomtartë kanë thonën që kam me bojkotu Këshillin Nacional. Halo, ai ndërkombëtarin vetëm që ai njeh ky, është dukush doni familjar që jeton në botën e jashtme. Ai ndërkombëtar s'ka zero kontakt, viç flet, viç manipulojnë. Viç manipulojnë. E kështu që në këtë drejtim, nuk bën ti besohet atyre, po na duhet të shikojmë të parën dhe të besojmë atyre të cilët vetëm kanë treguar rezultate dhe kemi me treguar edhe më shumë rezultate. Aja është alternativa. Mirë, atëre ku përmendet në fund edhe rezultatet. Çfarë janë pritjet e APN-s në këtë zgjedhje? Çfarë presni? Si çdo zgjedhje në tre vitet e fundit, na kemi fituar edhe këto zgjedhje. Nga këto zgjedhje kam u treguar qartë që PDS dhe PVD kanë qenë humbës në vazhdimësi, në kontinuitet të dy viteve të fundit, edhe në këto zgjedhje. Në këto zgjedhje qytetarët masivikisht kanë më përkra prapa pelt alternativën për ndryshim dhe programin e tërë dhe zgjidhjet për shqiptarët në përmjet këshillat që në këto katër fushë. Në përmjet këtyve zgjedhjeve pritet që t'jipet mesazhe dhe atyve njerëzve të strukturës dhe PDS-s dhe PVD-s që është më hera fundi që e keni përkra dhe tash duni me e nisme në mëndu ndryshe me kuptu ndryshimin dhe procesin në ndryshimit. Me këto zgjedhje dhe japëm edhe mesazh rajonal që alternativa për ndryshim, si që është thënë edhe në qeverinë në Kosovës dhe atë të Shqipërisë, është tani faktor kryesor politik në komunën, apo në luginën e Prishtinës. Dhe me këto zgjedhje tani më jepet fund një procesit të stërgjatur tre vjeçar me fushata dhe me thashe thëmë, me shpifje, me mashtrime, me manipulime nga partijet e vjetra, dhe më qetësohet tereni, s'ka më zgjedhje, vazhdojmë punët dhe në mujtë më të lirë dhe në mënyrë kështu të menqër të vazhdojmë punimet pa emociona, duke i dhënë mesazhin edhe opozitës që më ju ata zhurmë gjitë që jeni edhe po folni dhe po shpifni, më duni me shujtë. Këto zgjedhje që këtë qëllime kanë. Dhe njëkosisht, japëmi edhe një mesazh qeverisë së Serbisë që edhe pse e kanë pruar që këtë vendim që nuk e kanë njohur Nurin e sakt. Edhe që e kanë pruar që këtë vendim, i cili ka qenë një vendim që është që 4 vjetë. Pikrisht. Dhe më dhonë qoftë se tash është folë nga PDS dhe PVD dhe drejtim të asaj që u dashmi bojkotu pëse e kam pru që këtë vendim që vetëm 15 këshiltar më konën këshilë nacional. Jo 29. Jo 29, kjo është dasht bëtë në 2014. Jo në 2018 tash. Ta në 2014 e kanë pasë shonë se mi bojkotu. A të PDS-ja i grajti me të madhë vishë ti marmi shkollet. Ska pas gajle vendimi atër. Ta është 2018, pedin që kanë me hubë zgjedhje, jo do të mi bajkotu se i kanë pru që atë vendim, po të vendim e kanë pru në 2014, dhe o të i sotri. Këtë më dhonën, në këto zgjedhje japë mi edhe qeverisë së Serbisë, një mesazh të qartë, që edhe pse e kanë pru këtë vendim, gabim, se është gabim, është tendencios, që unë e gjedhe takova disa ministra në ambasadën turkë që e organizunë aty, edhe i thash, shikoni, po, është bas ligjit, nuk është bas ligjit,
Se e kemi numrin 29600, të cilën edhe ju me neve së bashku me ose bejen, e kemi negociuar. Mos u bëni tash çaj fëmia, na pedim kët. Na pedim kët. Mos u bëni tash të thjesht çaj fëmiaça. Mos na provokoni pa lidhje. Po na kina me vend, e kina të vendos që na ona drejtim. Me që këtë vendimin të cilën e kam pru, me korrigju. Duhet të korrigjohet kjo. E jo të bojkotohet një proces i tërë vetëm për një çasje dekonstruktive dhe tendencioze nga qeveria e Serbisë. Mos bomu kaq të thjesht që serbët me dash me lut me neve siç kanë qef. Ne do të mungon të mençur, do të mungon të thellë, do të pas strategji. Strategjia e tonë më shau kundër tash bojkot. Jo pe hajde të bojkotojmë, hajde po marrim pjesë që të vendosim drejtorët, s'ka gajle. Hajde jo si vetë apet pe bojkotojmë. Po këta janë A disha janë këta konstant në inkontinuitet. Këta gjithmonë janë konstant, mos më konë konstant. Vendimet e tyre si pas interesit, si pas kohës. Dhe më në nëjë, nuk ka kur një falogjike. Zotë Arifi, në zgjedhjet e fundit, diku ishim pjesëmarrë rreth 17.000 votues kanë votuar për Këshillin Kombëtar Shqiptar. Edhe pse ishte me të drejtë voti ishin 32.000. Tash ka rritje në listën votuese rreth 36.000 votues në listën e posaçme për Këshillin Kombëtar Shqiptar. E dim që para 4 viteve diku rreth 7.000 votues në Komunë Preshevës ishin. Rreth 1.000 diçka vota kanë qenë për një këshilltar. A do të Në këto momente, kur po flasim, është 36.000, rrëth 36.000 është lista e posaçme. Asnjëherë nuk ka dalë mbi 50% pjesëmarrje në zgjedhje. Do të ketë rritje në këtë rast në këto zgjedhje, apo diku rrëth, në basë analizave ne që kemi arrit të paraqesme, diku rrëth 43% pjesëmarrje në zgjedhjet e fundit. Do të ketë rritje, apo do të mbetet ati? Njëherë pikë së pari më lejo të korrigjoj. Domthonë në listën e posaçme kanë qenë 17.200 deri para 4 javë. Tash 17.000 është. 17.200 kanë qenë deri para 4 vite, 4 javë, edhe para 4 viteve janë qenë 17.200. Pikërisht, tash është bërë një Tash e kemi bërë një rritje prej 1000 votues të cilët 18.000 tash ishte. 18.000, domthonë nuk është 36.000 lista, 36.000 është lista e zgjedhjeve të përputhshme lokal. Por për zgjedhjet e Këshillit Nacional është një listë e posaçme, të cilët janë vetëm shqiptarë të regjistruar aty. Këtu duhet ta shfrytëzoj rastin të bëj ftesë, apel të gjithë qytetarëve të këshyrin të shikojnë veten, a janë në këtë listë. Mos shkojnë ditën edhe mos mund të votojnë. Domethënë të gjithë mundin të shikojnë në komunë ka një link ku mundin të hyrë aty edhe të shikojnë a janë të regjistruar apo jo. Këtë të shikojnë, qoftë se janë nuk janë të regjistruar, atëherë i ftoj dhe bëj apel që të regjistrohen. Domethënë Lista është 18.200 aktualisht. E ki fjallë për Komunë Preshevës. Komunë të Preshevës, po. E që tash... Ne pak më herët e thëmë në total, edhe Bujanosë edhe në Serbi gjësej. E që tash, në Komunë të Preshevës është qekaqë. Në Bujanosë jëmë prafërsisht të një, dyku 16.000 diçka shumë. E tash, të gjithë, unë jëmë i mendimit gjithashtu që vitet të cilët jënë konën pa rezultat në Këshillin Nacional, kanë qenë vitet të cëtë e kanë ndikuar edhe votuesin i cili ka besuar në Këshillin Nacional, dhe i cili tani është i dëshpëruar dhe nuk ka më vullnet të votoje për në Këshillin Nacional. Por, unë i thëmë kështu, deri tash nuk keni pas alternativ, e keni pas vetëm një PVD, një PDSH për të cëtën keni mujtën në votuar, tash e kemi një alternativ. Tash e vlenë edhe njerë dilën, edhe pse vjen mërzi, edhe pse nuk beson, edhe pse ki qëra punë në kry, ki prioritetat qëra në jetë, edhe pse nashtë e ki je pa punë, edhe pse nashtë e je dëshpërë, se të kam dëshpërë partitë politike, edhe 100 arsye për mas me dalë në Këshillin Nacional, e vlenë këtë dilë me dalë në Këshillin Nacional. E këtu po flasë për votusin e lirë, po flasë për votusin e PVD-së dhe PDSH-së, se të një kanë votuar vite më rallë. Për ata jam të folë, për atyri jam të drejtu, jam të thonë që e vlenë edhe një herë, sa shumë punë e madhe, mu që sabale, me pini kafe, me organizu me shok familje, me dalat e në vote, edhe me rrethu njëshin, kur gjithë e qeter, edhe ki dal obligimit demokratik qytetar të ndin të cilën të jeki, ndaj gjithë shoqërijës. Këtë duhet të bëjnë të gjithë shash. Oshtë vështirë, unë e di, oshtë jeni të dëshprum edhe ata në edhi, por nuk është zgjidhja me mbet në shtepi dhe mos me dalë me votu. Kështu që në këtë drejtim, ne duhet të bëjmë këtë, dhe duhet të dalim aty, dhe duhet të votojmë aty. Dhe unë pres nga qytetarë shqiptarë,
ta bëjnë këtë për fëmijët e tyre. Mendone shumë mirë, thellë mendone, për kanë punoni me bokët. Mos e bëni as për liderët politikë. Mos e bëni as për të kaluarën, bëni një për të ardhmen edhe për fëmijët tu. Mjaftë më është që më fëmijët tonë kanë mbetur pa tekse shkollor, arsimi është i degraduar. Mjaftë më është. Tash duhet ta votojmë këtë Këshillin Nacional dhe të bim rend në këtë vend dhe ta zhvillojmë Këshillin Nacional dhe zëtim që të gjejë zgjidhje sidomos për tekse shkollor për çdo 4 vite të ardhshëm. E kjo është arsye për të cilën duhet ta bëjmë gjithë. Për këtë arsye, unë besoj në popullin tim, edhe besoj në drejtim që prapapet kam mëçuar dhe kam ndalë kam votuar. Kështu që për çmëria të mia kam mëkonën si gjithnjë. Unë e pres për qytetarit tim që dalë dhe të votojë. Mirë, zotë Arifi, kur edhe subjekti juaj ka paralajmëruar gjatë ditës së enjte e ka dhe tubimin për mbyllës të fushatës parazgjedhore. Na thuni, kjo ju keni hap fushatën në Preshev, kurse mbylljen do të bëni në komunë Bujanoci, ku e dim që edhe kandidati për kryetar këshillit kombëtar është nga Bujanoci. A janë bërë gjitha para përgatitje dhe çfarë mesazhi do të përçoni ditën e enjte? Po, ditën e enjte do të shofin partitë të tjera politike se çfarë popullave kena me bërë Bujanoci. Do të thotë është rradha Bujanoci. Ditën e enjte ka me panë që qytetarë të Loginës së Preshevës se kush është forca politike në këtë vend. Ditën e enjte kemi me përqu mesajnë në asaj që të motivojnë qytetarë tonë që dalin të votojnë. Dhe ditën e enjte kena me të reguar forcën e rinijës të bashkuar në Bujanoc, edhe të Preshevës, edhe të Bujanocit. Ditën e enjte kena me dhonë edhe mesaj të qartë për shtetit lokal edhe në Bujanoc, se ne jemi aty edhe s'keni ku me shku. Ditën e enjte kena me bërë edhe të qartë që duke rrëthuar numër një, na kemi munduar, e jemi përkushtuar, edhe kemi betuar vetë vetën tonë që t'i zgjidhni problemet e shqiptarëve të Loginës së Preshevës, sidomos të fëmijëve tonë. E kjo ka me qenë dita e enjte, e dita e diellë ka më konë në tane, pastaj vula kësaj këti mesajë. Atërë, zëtë Arifi, shkojmë një blok publicitar dhe do të në pjesën e dytë të emisioni kemi para pa për të folur edhe për zhvillimet e fundit në komunë Preshevës rreth qeverisës lokale. Shkojmë një blok marketingu. Shikues nderuar, jemi rikthyer përsëri në studio për të vazhduar për pjesën e dytë të këtij emisioni. Në këtë pjesë do të flasim për funksionimin dhe zhvillimet e fundit të qeverisës lokale. Zoti Arifi, siç paralajmëruam pak më herët, zhvillimet e fundit ku e dim që ditën e premte është thirrur një seancë, ishte thirrur një seancë dhe është mbajtur deri në orët e vona dhe na thoni si shkoj ajo ditë ku ishin para pam 11 pika në atë seancë dhe pika më diskutueshme ishte edhe rebalansi i buxhetit. Ishte nevojshme të jetë në këtë seancë pikë rebalansi i buxhetit apo thjesht për të plotësuar edhe pika tjera. Jo, në seancë nuk bojmë vetëm ose pikat të rendit ditës. Pikat tjera ishin në të tjera, po që vendosemi vetëm për me plotësuar rendin e ditës, por ato të cilët janë të nevojshme, ato i futmi në renditë, kështu mendoj që procedon kryetari Samiu, edhe kështu që të këtë drejtim të gjitha të cilët janë kon pikat të rendit ditës janë kon njëjtë me prioritet. Por ajo e cila prapo shfaqen edhe më edhe për këtë edhe më besonim një që jë më bezdis edhe unë më as nuk për le për shtipje më ma e vogël është për ka do njerë për të qajtur aq edhe për të qeshur edhe në rallët e apo nëjës ma shumë qeshmi se sa për qajmë në këtë drejtim se nga opozita për përdoret format gjithë një e njejt para se më hapën para se më miratu rendi ditës po ka diskutimet kota, po ka diskutimet të cilët... Në proces verbal, pom që edhe në proces verbal ishte shumë më tem... Në verbal, jo në rokën për një citat, jo në rokën për detaje byrokratike, duke menduar vetën se janë interpretus më të mirë të statutit edhe të regulorës, edhe të ligjit, asë një onjë nuk ka lidhi më të vogël me regulorën në vend punën e vetë, e lejmo në... kur unë e ndëgjoj njerës të cilët dalin aty e folin për regulore
edhe vinë në rast në shumicën e rasteve vinë të alkolizuar në seancat e kuvendit apo edhe shkojnë të alkolizuar në vendin e punës së tyre edhe pinë cigare në zyrën e tyre edhe ku është edhe ndaluar ata mund dalin flasin se rendi ditës është kështu ose dash ashtu e rregullorja thot këtë ligji thot këtë atëherë për mua është më shumë më kam vrimë vetëm për të qeshur gjermanisht thonë nicht ärgern wundern mos u nervozoni thjesht çuditnu me këta njerëz këta janë për mua çudit edhe për këtë arsye na marrin shumë kohë edhe në atë drejtim që të procedojmë me rendin e ditës domethënë kjo nuk është vetëm në seancën e fundit kjo ndodh në çdo seancë dy vite gjysmë të fundit ku unë jam tash prezant me ekipën tonë në kuvendin komunal e kështu që në këtë drejtim rendi i ditës e tani para më dot çata njerëz tani lypin pauza pse s'kan hunger book ose di janë dëgjuat një moment njëri nga ata të PVD-s në dyri lyp kë buk me hunger se mua e lishoj buka e po ti më si po të lishon buka shapo vjen me rrit të shtëpia mos na pengon ne mos bëni mua beta stërgjatro të kota artificiale këtu bë politik këtu i shtrembru faktët edhe realitetin do të thonë ju vetë pas zgjatni pastaj po lutni pauza e tjera e tjera do të thonë është një konfuzitet brenda opozitës se po mundon me paraqitje si politik në thojza e kjo që non stop ndodh ndal nga dalmo vetëm duhet të ndalet unë e pashtë dhe më herë që thëshin që asë nuk kamë mujtë më mbajtë seancë, kështu jënë të thonën që 6 seanca, pikrisht. Opozita dhe thëtë që... Ka zërët të ndryshëm që flasin në rrugëve? Jo zërët të ndryshëm, jënë njerës të caktum të cilët flasin në këtë drejtim, jënë më ispari që ta odhëheqset e këtëre partive opozitarë të cilët flasin në këtë drejtim, janë militantët e tërë, të Facebookut, të cilët kur njëherë asë gjësë kanë bërë për këtë shoqëri, kur njëherë s'kanë kontribu spaku me një punë edhe më të vogër për këtë shoqëri, ama janë njerëzit më aktiv në Facebook, e kini pa këta. Dhe më thonën, mas shumë t'i zhurën bojnë që ta, dhe mas shumë t'i rajnë edhe shpifje të cilët t'i bëjnë si njerëz të 24 orë ditë kafës edhe të restoranteve, që ta dhe kur asë njëherë nuk kanë vepru, ka atë njerës atë të cëtë unë i kom pa, të cëtë kur njëherë nuk e kanë pas asë një rogë në jetën e vetë. Hamdi, e këta bojnë mas shumë të zhjurën, këta edhe nështë edhe pagun pikrisht nga disa bizneset të cëtë i përrethakojnë këto dy partit politike, që t'i financojnë ata që shka të bëjnë zhjurën, edhe të bëjnë fake news, edhe të shpërndajnë, thashe thëmë, dhe të shpërndajnë një atmosferë instabile në komunën e Preshevës. Këta e bojnë, nuk e bëjmë i na, ne përmundojmë të kondrëtëm të bëjmë. E kështu që janë gjithmonë të njëjtë, gjithmonë janë format të njëjtë të cilët i përdorin edhe opozita, gjithmonë janë të njëjtë të cilët edhe flasin, i shtërëmbrojnë faktët, në dërri është një nga aje cili i shtërëmbrojnë mësë shumë të faktët nga të tjertë, por edhe radhitit edhe skenderi, rakmija mo të mali gjerata, aty të paramendu vetën së është në fakultet të në studenta para vetës dhe mashtron në vazhdimësi këta qasë njerëz janë që s'kanë fëtyrë me undalë dhe me thonën e i kardalëve që pak se mo balbë mo bomo, balbë mo folë mo balbë mo rejta, mo balbë mo mashtrova kondicionin në të keqen që që kanë këta me pas këtë kondicion për punë të hajrit edhe të mira, ja kishmi pa hajrin kësa e shoqëria seriosisht po ja kishë pa hajrin kjo shoqëria po kur se kemi pa hajrin këtë në e kështu që në këtë drejtim seanca po stërgjatët nga diskusionet artificiale të cilët po zhvillon nga opozita kaq pika më diskutosh me ishte rebalansi zotë Arifi çfarë mund të na thoni rreth kësaj pike edhe aty do të thonë është gjithmonë në njëjtë formë gjithmonë kanë thonë që nuk është realizuar nuk ka shans më realizuar gjithmonë është thonë se nuk se kanë me qartë si po të rrëheqen mjetët, si po hargjohen mjetët, kanë më këthy mjetët apet të masë në qendrë, nuk kam një... Afti, dëmëllon që tre vjetë jëmë të ndikët, nuk është sefte që jëmë të ndikët, po nuk është sefte që ne nuk reagojmë në këtë, edhe thjesht e realizojmë. Dëmëllon, edhe debatët me këta njerëz më bo më te për ata, asë nuk kanë lidhje me këto punë, finansët, njëtën e vetë këta, i kanë menagju mas shumë, dinë është 5.000 euro
Brenda do një aspekt kohor 5 muaj apo 6 muaj apo një vit kohë dionë, edhe flasin qëtash për financa, flasin për menaxhim të një buxhetit i cili është ambicios, i cili është zhvillimor dhe i cili ju ka dedikuar qytetarëve dhe jo bizneseve apo partive. Buxheti komunës është dikurat mbi 1 miliard. Dinar. Qoftë se shikojmë vetëm një pozicion, deri në 2017, pozicioni të cilën partitë politike e kanë patur në dispozicion, partitë politike, PVD, PDSH, PDSH, PVD, qërë partijet të cilë gjarë ato të vegjel, ata e kanë pas një pozicion i cili pravërsisht ka pasën 3 apo deri në 5 milion nga do një herë në dispozicion. Shikonin si vjetë, sa e kemi reduktuar? Kemi reduktuar në bëgët as 500.000, as 600.000 dinar për parti politike e kanë fjallet. Në dhonën që këtë budget shkonë në ndërrejtim të bëgjësijës, na e kemi dedikuar 25 milion dinar bëgjësijës, na e kemi dedikuar 20 milion nga mjetët tona, plus edhe me programin në SZ-s, bon gjësejt, 40 milion të cëtë i kemi bërë për bizneset tona. Ndërmarët e vogla. Po, ndërmarët e vegjë dhe ato të reja filestari i kemi bërë edhe një herë 10 milion, 50 milion i kemi mënion për bizneset, 25 milion i kemi mënion për bëqësien. Kur ka ndohë kema herët? Kur, të regonim një? Na i kemi investuar 2 milion euro e gjims, edhe imi duke investuar 2 milion euro e gjims në infrastrukturën shkollor. Kur ka ndohë kjo një më herët? Na i kemi projektin më të shtrejt në historien e komunës, e cilë është 104 milion dinare, cilë është për afërsisht 1 milion euro, e cilë investuar në rrugën Bujheq Ranatoc në Karadak. Dhe më thonë, kur është bërë kjo më herët? Na kemi investuar shash bashkë më ndërkomtartë në emergjensën ambulantës tonë, cila ka qenë për para një pleme, ka qenë më amisë, sa që ke ambulantët, cilë ne kemi pasër. Kur është bërë kjo më herët? Ne kemi bërë rrugën e Karposhit, e cila ka pasër në debat edhe është prish një koalicioni tërë për që këtë rrugë, e cila ka qenë një kërkesi kahmoqme për arsynë, së është një rrugë vitale për komunën e Preshevës, e cila është bërë me kontratën e dytë më të shnojtë në historinë në Preshevës. Kur ka qenë kjo më herët? 15 vite, 20 vite nuk është shtruar rruga e 15 nëntorit edhe Marshal Titos deri në altë në rrugën e Gjilanit. Kur nuk është shtruar? Me ardhen tonë është shtruar. Ne kemi dedikuar mjetë për notë, për nëzëncit e shkollave tona, që të mëson të notojnë se shkojnë në përdeti edhe frekventojnë ato mënda kohës e verës dhe nuk din të notojnë. Kur është bërë kjo më herët? Kur është bërë kjo më herët? Dhe po thonë, shumë e shumë projekte, zona industriale e ka një theks të veçantë në vizionin tonë për zhvillimin ekonomik të kësaj komunës e Preshevës. Ne e kemi filluar zonën industriale, jemi në përfundim më sipër dhe kemi investuar një numër të madh dhe kemi mujtë me nxjerrë edhe mjete nga Ministria e Ekonomisë. Kur është bërë kjo më herët? Shumë projekte të cilat i kemi bërë në çdo bashki lokale, rrekët, varrezët, xhamiet, çerdhët, shkollët, parqet jo funksional në bashki lokale, të gjithë i kemi inkuadruar në infrastrukturë rrugore e tjera tjera. Kur është bërë kjo më herët? Na kemi pas një plan investiv kapital i cili e ka pasën të qartë vizionin e saj që ta bëjmë një komunë funksionale, jo vetëm në adretim që të kemi plaka betoni edhe asfalt, po edhe ta dim se ku pi vendojmë ato, pa baza partjake, pa dedikim partjak, pa dedikim votus. Kur është bërë kjo më herët? Ne e po në diskutojnë në rrjetet sociale se pse Moravica ka harxhimin e drejtim të punimeve të pllakave. Kur ju i keni furnizuar qytetarët të cilët nuk kanë mujtën 50% e vetë të paguin për mi vendosur pllakët, të cilët janë rase sociale, ne e kena marë. Kur është bërë kjo më herët? Dhe me këtë në i kemi realizuar ato projekte, edhe për këta që s'kanë mundësi 50% që në vetë në bërë. Kuzhinën popullore, që oko një ondre kahmoqme, që i keni shtim funksion. Ne e kemi shtim funksion, në 2016 kemi rezervu mjetë për 2017. Kur është bërë kja me herët? Dhe më thonën,
të gjitha programet, edhe programet në qendrën për punë sociale të cilat kemi zhvilluar në këtë vit me 4 milion, me 3 milion, me 5 milion qëndrimin titor, edhe programet tjera të cilat kemi. Kur është bërë kjo më herët? Mirë. Do të thonë, ata vazhdojnë në vazhdimësi edhe kështu në këtë drejtim. Do të thonë, ankohen për buxhetin njerëz të cilët kur një herë s'kan mujt me rrit buxhetin më shumë se sa 8 milion, neve na tregojnë se na po gënjejmë, na po mashtrojmë, na po jemi tendencios me një buxhet. Tregonëmni. Çka kanë bërë këta më herët që sot flasin? Çka kanë bërë këta më herët? Do më thonë, këta janë tendencios, këta po mundohen keshë me shqitë si politik, a për mua nuk është ajo politik. Politik është me kontribu në drejtim të zhvillimit të bugjetit për qytetarin tonë. E jam me manipulu edhe me thonë që këta për mashtrojnë qytetarin edhe për manipulojnë me mjetet edhe. Do më thonë, kjo nuk është e vërtet. Shikoni, kam qef edhe me vazhdu. Unë sot kam qenë në një bashkësi lokale, cëla është shoshaja, dhe kumë vizituar agje për të parë në herë, Qerdhën, e cilën është në majët Kodrës, në majët e Kodrës, një Qerdhë, do më thonën, një Qerdhë, e cilën du të me mendu, se fëmijit tonë, kanë me hecën, për afërsisht 300-400 metra o konën, në majët e Kodrës, për me mujtë me shku në Qerdhë, një bashkësi lokale, e cila aktualisht, ma shumë se 3 fëmijë, asë nuk mujtë etiketë. Kjo është një investim i gabum. Një investim jo e gabum, po një investim tendencios. Aty ka pas garant pazare, aty ka pasën pazare me shqicin e tokës, me pëdëshëjën të lidhët, me kompanijet nashë në aso ko, të cëtë ju konë të ndërlidhët me pëdëshëjën, një zotë e disha ka pasë aty. Ta shë kemi aty një Qerdhë e cila është shumë e bukur. Seriozisht është shumë e bukur. A në midis qytetit tonë, te Ibrahim Kelmendi në shkollë, e kemi një barak, të cilën endë quhet barak, e cila e ka endin parashkollor aty mbrenda, e cila i ka vecet e viteve të 50-60, e cila është ftoht, e cila është jo funksional, edhe për të cilën sot po dalin, po më thonë mua se drejtori i Qerdhës, apo drejtoresha i Qerdhës ka bo punë super wonderful. Dhe më thonë, ku është, këshyre këta shë kanë bërë ma herët? Dhe më thonë, është e që diqme. E ta është neve më në akuzu, që ne nuk të të realizojme, këta në, nuk unona unë për këtë, se s'kanë këta kapacitet. Mirë, atër... Në kuptun se si e realizojme. Në fund vitit, unë i thash, edhe në cëndës. Në fund vitit në Facebook, jaf qesa petat... Raportin i zvodin, asë i pithunin, edhe e shifë nëse është në zera dhe jënë realizuar, ose këni gajle, prit një dhe dy mujë është fundi vitit, edhe ta në apete me një mesaj që kote e keni qasi në kuvend, duke u munduar me shtërëmbru realitetin, dhe duke u munduar me hutu qytetarin, dhe duke u munduar me shtini një pozit qytetarin, kinë se mos më koni sigur pëse e këmë votu alternativën. Alternativë për ndryshim është parti e cilë prej të rive është formuar dhe nga të rrit është duke olëheqër dhe për të rrit është duke punuar dhe për të pleqë është duke i shërbyrë. Mirë. Dhe, kur është kënë kja maherët? Kur është kënë kja maherët? A për shifë një qëta është partijit politike shë më bojmë për të shërë dhe për vëdë? Po më ndonë tri këshë me vëndu atë. Nuk është problemi që me vëndoni tri, po është i njëti mentalitet të cënë o trit, për të rashigojnë nga këtë vjetrit politik të atë në dy partive. Dhe kjo, kur është këtë maherët? Mirë, ku jemi të bugjeti, zëtë Arifi, e dim 2016 ju kërë heqni me komunën e Preshevës, sekretar komune, organizuat debate publike me qytetarët, me organizatash, me shoqëri, me biznese, për planifikimin e bugjetit për 2017, më zgabosh. Do të startoj më njërën pas gjithë. Pikrish, do doja të vija këtu, a është duke planifikuar këtë vit të organizoj diskutim publik me qytetarët, me bizneset, me gjitha shtreset. Po është vetëm problemi i fushatës i cili është tani, të cilën në kemi dash një të tej kalojmë,
Dhe pastaj të qasëm me qytetarin në ndërtim të thonë se si formojmë bugjetin, ajo është pikërisht është një pjesë e punës së ndërtimit të bugjetit. Është një praktikë që duhet mirët edhe feedbacki nga qytetari. Sigurisht. Mirë, do të thotë ju po thoni që pas përfundimit të fushatës në kamesi mujtashën, sigurisht do të kemë debatet e para. Mirë, atëre, zoti Arifi, do të kemi edhe një reballan deri në fund vitit apo aprovimin e buxhetit. Qoftë punimet vazhdojnë, qoftë nuk banohen. Qoftë nuk banohen nga punëkryerësit, të cilët është një problem tani që e kemi. Punëkryerësit tonë, të cilët i kemi, janë fatkeqësisht në shumicën e rasteve janë të politizuar totalisht. Janë njerëz të cilët i shërbejnë partive politike të vjetra. Janë njerëz të cilët bëjnë fushatë edhe për atë. Janë njerëz të cilët janë të koordinuar me politikën partiake të tyre. Dhe kanë dëshirë të vonojnë punimet në një vend apo tjetër duke u arsituar kinse se nuk po gjejmë majstor, nuk po gjejmë punëtor, nuk kemi mjetet të mjaftueshme, bla bla bla. Dhe më thonën, është një problem me të cilën komuna e Preshevës tani përballet, por që këtë problem edhe jemi duke e zgjidhur në drejtim të asaj që kontratat të cilët tani i vendosin me kompanitë në vendorët të cilët fitojnë tenderet në tenderimin e projekteve tona, janë kontrata më decisiv, janë kontrata më strikt, edhe më të qartë, edhe në penalizimin e këtyre kompanive. Dhe kjo është edhe arsye pse është tensionuar gjuha e kompanive vendore. Mos mendoni, qytetarët duan ta dinë. Nuk është problemi se Shqiprimi s'i pëlqen. Puna e Shqiprimit nuk i pëlqen. Puna që kompanit pi merë ma në grosh në drejtim që më mi kry më punt, ashtu ne si që thojmë, edhe ne si që dëshirojmë, edhe ne kur t'i thojmë, është një problem me të cëllën kompanit nuk jëmë përbalur një zëvitit e fundit. Është ka qenë salamadi hesapi këtu në drejtim se që shkanë funkcionurë kompanit, për arsye se asë rafmija, asë rizës i ka interesur shumë granjeve që shdoni, kom ish hojtë një që kom ish marmë, do më thonë që tu e thonë gjemë nuk vi sot, vi ne jasra, hajtë se s'ka gajle. Do më thonë, në atë drejtim, ne kemi me qenë ma strikt dhe kemi me vendosë ma regull në këtë vend. Rasti Karposhtë është rasti ma i mirë i politizimit të një projektit një ko, kur është premtuar se do të kryet, po nuk është kryer, po kur kanë qenë mërgjimtarët në shumicën e rasteve votus, tonë, dhe me instrukcionet të qarta partijako politike në atë drejtim të kompanijës, është vanuar projekti për arsye banale. Për arsye banale. Qoftë, Karposhi, nuk ka mujtë të kryet spako kapakët e kanalizime, ato shaktët, kishin mujtë më konë të urdur, ato barëm s'kishin mujtë më pëngu. Dhe më thonën, kërë nuk ka përgjithësi punëkryrësi dhe politizot atërë rezultat në që se vonesa banale, në dëmë të qytetarëve. E kështu që në këtë drejtim, qoftë se kompanitë tonë vendor, të cilët janë projektuar, kontraktuar, edhe janë të obliguar për të realizuar, nuk e realizojmi, atëherë kthehemi tek pyetja jote dhe pastaj duhet ta bëjmë një rebalans. Kjo është vetëm një arsye për të bërë një rebalans, por ndryshe, na jemi 2 muaj para përfundimit të vitit, mirë është e planifikuar, na kemi parasysh në planifikimin tonë që këta vetëm vanohen, se që shtu jam mësu këta, a vedi e kam mësu, ma mirë shkoj pi kafë, se sa shkoj në bashtjelë në pënu. Sigurisht. A vedi? Por, besojmë që do të realizohet që ofësërin në vi. Kontratet e reja të shtash, të cilët lidhën, janë duke më ndërtuar. Të cilët janë lidhur, tani ose kanë më lidhur, ato kontratet janë ma decizif edhe ma strikt. Edhe në këtë drejtim apelojt të kompanit vendore, seriosisht të lojnë politizimin e projekteve, dhe të jarojnë partit politike, se ata më në pushtet nuk vino sode, së përdu me thonë 800 vite, ama sode disa vite nuk vino në pushtet, mos i ngoni ata, po punoni si që një kontraktuar, se e kini obligim dhe qytetarit, se me parat e qytetarit po pagunu. Sigurisht. Dhe në këtë drejtim, edhe t'i shka du të thamë, për projektet, dhe më nëmë të cëllët i kimi planifikuar, po du të vazhdoj në drejtim se qka është bërë tani të cëllën më herët nuk është bërë. është mirë për të vequar një projekt, parku i pari qytetit dhe cili po realizohet tek qeshmja e Limon Agës, e cila po realizohet me mjetë full të qeverisë e Kosovës, hera e par që qeveria e Kosovës në mënyrë konkrete, me një projekt konkret, po realizon mjetët e tyre në luginë të Preshevës.
apo hera apo e mbulon gjitha shpenzimet ajo vlera. Po jo, jo, që edhe kjo është një problem. Pikrisht, po. Na kemi pasën arkitekta dhe projektanta vendor të cilët i kemi dhënë kësaj radhe përparësi. Po. I kemi dhënë përparësi se kemi thonë, kemi pasën kritikat i them kështu në thojza, të cilët unë i kam mirë kuptuar. Më herët Dragmi Mustafa të gjitha projektet i ka pasë vetëm me një serb nga Vraja të kontraktuar. Është interesant, vetëm çaj ka bërë projekte. Në tash. Komunën e Preshevës. Na tash, si vjet kemi hapur tender, e kemi hapur, kina qitë projektet, për mi bo projektet, dizajnin, i kemi qitë në tender. Propozimet. Propozimet mi qitë në tender. Kanë aplikuar disa kompanijet Pretus. Vendore, por edhe më larkë, edhe më gjërë në teritorin e Serbijës. Dhe kemi vendosur për disa projektanta ton vendorë shqiptar, të cilët na kanë dëshpruar Na kanë dëshpruar se kur po vjen çfarë punët e implementimit asaj të cën ajo ka planifikuar, tash po dalin po hasin probleme. Jo, po dalin që po kemi çfarë më shumë harxhime se sa janë planifikuar. Dhe është katastrofë. Edhe unë maj përgjegjësi për këtë, edhe ndaj atyve dhe lypi regres nga ata. Qofse ti nuk je në gjendje me bëni projekt, mos më maj vulën mbi hava. Po bëmë projektin ashtu siç duhet, se tani mbashë ti projektin, po implementohen gabimisht gjërat në teren. Çfarë shpeki edhe projektantin në zinxhir peki halahula, çetrin atë pun kryesën peki të politizuar, rezultati është minus 1, 2 apo 0 spaku. Do të thonë është katastrofë këtë të cilën këtu e përjetojmë. Dhe për këtë arsye unë në përgjithësi, këtë që të punt jam duke i shtrënguar maksimalisht, edhe jam duke i definuar dhe klasifikuar kush në të anën mujtë me bashkëpunu me komunën e Preshevës dhe të mirë në qytetarëve. Jo në të mirë në ati. Shembol, janë do kompanija këtu të cëtë, janë qesharakët të cëtë fitojnë tendera. Janë do kompanija të cëtë nuk fitojnë tendera të cëtë janë serioze. Po s'kam pas kur qasën, nuk dinë asë qësë qasën, në imi duke informuar dhe të mirë në qytetarëve që të marim pjesë në tendera. E kemi të hapur. Kohën e Rakim Mustafës, kush ka fituar projekte vetëm? Dë kompanija. Vetëm dy kompanija. Ta shikoni kush fiton projekte. Dhe më në kemi të hapur, këtë tregun e kemi të hapur, që vetëm të arrim me rezultat më të mirë dhe më të shpejt. Edhe konkurenca do të ishte edhe konkurenca i shërben pikrisht kësaj, kualitetit dhe kohës, se nësë kemi kohë për të humbur, jemi në 2018, unë do në mohongë me kanalizime e para 8 viteve, kjo është nuk është normalve. Mirë. Mirë atëre, zëtë Jarifi, jemi në fund këti emisionit para parë për sonte, një mesazh drejtuar qytetarëve për ditën e diellë. Kjo është emisioni sigurisht me ju, emisioni fundit për këtë parafushat. Sigurisht do të kemi edhe emisione të radha pas përfundimit të fushatës dhe javën në vijim, por kjo emision është dedikuar ekskluzivisht zgjedhjeve për Këshill Kombëtar Shqiptar. Po, shikoni, unë dhash pak më herët mesazhin se çka duhet bëhet të hënën. Të diellë. Të falni, të diellën, të hënën diesha bëhet. Festojmë fitoren. Të dillën, shka duhet bëhet? Duhet të votohet. Vota është fuqia ma madhe e një qytetari në demokraci. E posedon këtë drejt, shfrytëzoje këtë drejt. Nuk është puna më dëshpru ti me X edhe me Y-lonin, edhe ta në e ardhmja të ri tonë me vuet, vish përshkak dëshprimi tonë në drejtim të kaluarës. Na nuk kemi për dëshë, na nuk kemi për vëdë, na nuk kemi që të partitë e vegjën, na kemi dëshmuar që në ndryshë. Jo të cëtë në keni votuar neve, është e qarë që keni në votuar prapë. Ata të cëtë kanë votuar dheri me tani PVD dhe PDSH në Këshillin Nacional, ata duhet të dinë që kësaj radhe duhet të votohet alternativa. Duhet se inteligjenca e kërkon, qoftë se shikojmë se 8 vitet e fundit, kanë dështuar, nuk ka logjikën në të votoj ata dhe njerë. Tash kësaj radhe dënoni PVD në PDSH, mos i jep një vota atë në. Dënoni be shtini në reforma. Të mbrëmshme, ti heke më për një me që këtë mentalitetin e vjetër, jo vetëm me ndu kukla të, në të vendojnë të rria të cilët janë të qartë, se duhet ndryshe me funkcionu. Edhe tash të djelen është një shansë të cilën ju e keni, jipe një fakturën. Atyre, mos e jipe një fakturën poplit, mos e jipe një fakturën të rrive tonë, po jipe një fakturën këtënve dy partijeve. Edhe motivoni vetën, keni edhe disa ditë ko, qartësoni vetën, motivoni vetën dhe dilni të dilën votoni. Ma mirë është me votu, se sa më rejtë në shpe. Po ma mirë është ka dë njerën me votu gabimisht, se sa mos me votu. Kjo du të më kone qarë. Po kësa e radhe mos votoni gabimisht, kësa e radhe votoni
ashtu si që tregon, që që kërkon inteligenca. Ata të cilët kanë dështu nuk meritojnë votë. Nuk meritojnë votë. A e ki vla, bab, kushërit, te, daj, shka dukov që i ki, nuk meritojnë votë, rencët dhe dështakët. 8 vjetë janë dëshmi dhe rezultat i qartë që nuk meritojnë votë. Meritojnë votë i riu, meritojnë votë të rritë, meritojnë votë ata të cilët nuk kanë udhëheqme këshin nacional, të japë mi shansën të këshyrmi. Apo din me odhe heshtë nacional. Zdin, mas 4 vjetëve as nase meritojni. Din, mas 4 vjetëve edhe njëherë ma shumë e meritojni. Sigurisht, po. Kjo është, do më thonën, apeli e mi fundit, edhe kjo është mesajji dashamirës për gjithë qytetarët, që darin të votojnë atë ditë të djelë, dhe një mesajsh të përgjithshëm du të japë, që cilë dhe dashuri, fushata është në fund, i majmë emocionet në kontrol, unë i kërkojnë nga aktivistët e mi, nga militantët tonë, nga ata të cilët janë aktiv në Facebook, jo me fake, se nësë keni fake, na nuk më shemë mas fake profileve si ata të PVD-s apo DSH-s. Na jemi ata të cilët e dalin me fytyrë hapur, edhe në botën virtuale, edhe në botën reale, qetësi dhe dashuri, keshni për këta, shka dojnë i thojnë, unë që 4 vjetë jam të kesh me ta, shka s'ke masë në kanë thonë, kur nuk i ka dalë, kur nuk kam i dalë, ne ma që ka mashina vazhdanë, ne ma që ka mashina, këtu ka me jetu. Ne ma që ka mashina, që shka do njerës, do psoj, do të menqër, të cëllëtojnë, hajtë se kena më këthy apet të masë, bla, bla, bla. Mos ingoni ata, se ata jam të dëshpru me vetë vetën e vetën, me jetën e vetën, dojmë i dëshpru atë tjertë. Mos o dëshproni. Shpres ka, alternativ ka, vullnet ka, sinceritet ka, qendrim ka, ndim zotit ka, vazhdojnë. Edhe asë kush su në ndalë, edhe një a thëmë, kur dunive, kur dojnë partit politike, dojnë me apet në zgjedhje, mos shpifni, mos shantajoni, mos i kërcnoni njerëzit, votusit, mos i thirni pse ki komentu aty, pse s'ki komentu këto, mos i thirni këshiltartë, kinë se mi bo pësoj dështype se këshiltartë alternatives për ndryshim, kanë qenë janë në gjithmonë do tjenë në parim të lidhër, janë në interes, së në mashtroni asë një onjën. Asë njojnë së në mashtroni. Ngom një mua, kur doni, rrinë për rahat, si doni, ja plëcoj të një janë dëshirën, dalmi në zgjede e petë. Mas vonë të kemi mas tre vjetëve. Shafu keni, mas tre vjetëve, apet i shpurdhmi, apet jesin që ty ku janë, edhe ma keq në është. Shakan, shapu lodhën, shapu shpifni, shapu rreni. Asë keni qëtër mjeta? Me rrena, me mashtrime, me shpifin, me punua? Asë keni qëtër mjeta? Qatë mjetë ndo këtë javdemantum që tre vjetë. Hajdeve, debatojmi. Kush dojeni të vjene, debatojmi. Kretari është i hapur. Mjetë. Gjithë ditën zyrën e ka dhe kabineti është i hapur. Gjithë ditën hajdeni këtu. Në qofë se keni diçka paqartë, hajdeni me, mos shpifni me. A që tani ju për ju krenojnë, për krenohëni me atë që për shpifni, a? Në qofë se keni qatë nivel, na vetëm qeshmi. Na vetëm i anashkalojmë këta, me qetësi dhe me dashuri, edhe i thojmë, shihemi. Mirë. Që shimi pa më herët. Mirë, atërë, Zotë Arifi, falimderit për kohën, ju falimderoj edhe njëherë, dhe shpreson që do të shihme për sëri në emisionet tjera. Falimderit. Shikus në ndëruar, ka që kishim kohë, besedu me kretarin e alternativës për ndryshim, njëherët edhe kretari komunës Preshevë, në një informoj rrëth fushatës, po ashtu edhe rrëth zhvillimet fundit në komunë Preshevës. Por, më saroni, ju njëftojmë se më ditën e jetën në ora 22 është para parë emisioni debativ, ku do t'i kemi në emision drejt për drejt gjithë kandidatët që janë kandidat potencial për parin për të dheqë me shilin komtar shqiptar. Atër, edhe njerë ju bëjmë i dije se ditën e jetën në ora 22 në emision drejt për drejt gjithë kandidatët që janë në gardë do t'i kemi në studio për debatuar rrëth kush meriton të dheqë shilin komtar shqiptar. Edhe njerë, natën e mirë dhe mirë mbeqë.